Ushtria shqiptare do të jetë një nga digasteret që do të përfitojë më shumë nga projekt buxheti i vitit 2024. 28.3 miliard lekë është parashikuar të shkojë buxheti për mbrojtjen, me një rritje prej 8.8 miliard më shumë se një vit më parë. Rritje me 7 miliard lekë edhe për financat, 5 miliard për arsimin dhe 3 miliard për shëndetësinë, ndërsa buxhetet e infrastrukturës dhe bujqësisë do të tkurren. E njëjta edhe për institucionet e drejtësisë, shpenzimet e të cilave do të kapin 109 milion euro. Projekt buxheti i vitit 2024 u prezantua nga Ministri i Financave dhe Ekonomisë Ervin Mete, i cili argumentoi në konferencën e kryetarëve, sepse rritja më e madhe në 2024 është pikërisht për mbrojtjen. Për sektorin e mbrojtjes, për herë të parë arrihet objektivi i lidhur me angazhimet e marra në kuadër të NATO-s, duke e çuar buxhetin e mbrojtjes në 2% të prodhimit brendshëm brut në 2024. Ky buxhet do të financojë me përparësi modernizimin e forcave të armatosura me armatime dhe pajisje ushtarake dhe vijimin e rritjes së nivelit pagave për personelin ushtarak. Ministri i Financave që në nisje të prezantimit vuri theksin tek shpenzimet, pasi ky buxhet do i tejkaloj 7 miliard euro. Projekt buxheti 2024 tejkalon për herë të parë 7 miliard euro shpenzime publike të planifikuara dhe në të njëjtën kohë projekton uljen e borxhit publik pa u shoqëruar me masat ndjeshme fiskale, por duke e vendosur theksin tek mirë administrimi fiskal. Me rëndësi ishin synimet që ka qeveria për të arritur me këtë projekt buxhet nga ulja e borxhit në 60% tek rritja e pagës mesatare. Sa më sipër synojmë konsolidim fiskal me një borxh publik që pritet të zbres në nivelin 60% për herë të parë që nga viti 2011, çka na pozicionon në grupin e vendeve me financa publike më të forta. Projekt buxheti vijon mbështetjen për një rritje domethënëse të pagave, duke bërë të mundur që brenda vitit 2024 të realizohet objektivi vendosur për të arritur një nivel pagë mesatare prej 900 euro në muaj. Mete u ndal edhe tek paketa fiskale që do të shoqëroj buxhetin, duke dhënë detaje mbi vendosjen e TVSH-s në disa sektorë dhe nisma të tjera. Buxheti vitit 2024 shoqërohet me një paket fiskale e cila synon qëndrueshmëri të legjislacionit dhe politikës fiskale, duke mos ndërmarrë masat të ndjeshme fiskale, por duke vendosur theksin tek mirë administrimi. Në këtë aspekt, do të punohet së bashku me Fondin Monetar Ndërkombëtar, me cilët kemi dakordsuar të rishikojmë strategjinë afatmesme të mbledhjes së të ardhurave, me synim të një strategjie sa më koherente që merr në konsiderat zhvillimet dhe treguesit e fundit makrofiskal. Opozita nuk pati asnjë kritik për projekt buxhetin, por edhe në këtë prezantim u përqendrua vetëm tek aksioni parlamentar. Zonja kryetare, kjo nuk është një situatë normale, nuk është një mbledhje normale. Ju po e shikoni, mendoj që keni eksperiencë parlamentare, keni qenë ministri, jeni kryetare parlamentit, ushtroni autoritetin që opozita të respektohet, mos të lunohet. Opozita nuk po kërkon asgjë të veçantë, po kërkon atë që ja jep shtetuta. Për shkak të aksionit opozitar, ministri i Financave dhe Ekonomisë mundi të bëjë vetëm një prezantim të projekt buxhetit të vitit 2024 vetëm në konferencën e kryetarëve, ndërsa në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave nuk u lejua nga deputetët e opozitës. Zonja dhe zotrim, mirë se erdhët në këtë hapësirë mëcën e ekonomisë. Ne sot më do flasim sa i përket buxhetit të vitit 2024. Kam në studio zotin Pano Soko, ekspert ekonomie. Pano, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në studio. Mirësevgjeta. Në lidhje me Skype kemi zotin Enrico Ceko, ekspert ekonomie. Përshëndetje dhe faleminderit që e gjetët kohën, zoti Ceko. Përshëndetje dhe kënaqësi që jeni me Panon bashkë në studio, kemi gjëra interesante për qytetarët. Faleminderit. Gjithashtu me ne është në një lidhje me Skype edhe Selim Bliku, ekspert ekonomie. Përshëndetje dhe faleminderit që e gjetët kohën. Përshëndetje dhe faleminderit juve për ftesën. Zoti Ceko, po e nisim së bashku një rritje buxhetit në masën e 10.4%, do të thotë mirëqenie më e madhe për qytetarët shqiptar. Ja, më shqiptar, ta janë fluska kështu. Të rritësh buxhetin në një kohë që ti thua deklaron që kemi 18-19 miliard GDP-në, në një kohë që Banka Botërore ty të thotë që 20-25% e ekonomisë shqiptare është ekonomia zezë dhe grirë dhe është e padukshme. Do më thënë, GDP e Shqipërisë nuk është 18-19 miliard dolar, po që e ka 36. Atëherë, buxheti i shtetit nuk duhet ishte 7, po duhet ishte 14. Pra, këta zëtërinë që ullën vëjë buxheti i shtetit, na tregojnë ku i qërën ato legët që nuk duken aty buxheti i shtetit. Ky është problemi kryesor. Sepse po të ishte buxheti i Shqipërisë 14 miliard euro, dollar, s'ka problem, pound, do flisim ndryshe, do bënim ndryshe, do bëshim llogari ndryshe. Puna është se tash drejtojnë Shqipërinë, nuk dinë me folën miliarda.
Ta din me fol me qindra mira dhe me miliona, sepse ka që janë legët që i shkojnë këtyre në përgjepa. Sepse akoma s'ka dalë një buda lajqët i paguim sa me miliarda për ato pistikin që përjnë. Që që ta me ndërë një miliona, edhe buxheti shtetit dhe edhe me miliona. Shqipëria ka nevojë për njerëz vizionar, për njerëz që të mendojnë me miliarda. Po këto miliarda, t'jenë për njerëzit, t'jenë për qytetarë. Kur flasim për një buxheti shtetit duhet jetë shërbim sektorit privat. Jo shërbim të disa punëshit të administratës publike, që janë, 10-15% e popullsisë Shqipërisë. Duhet përfitojnë gjithë shqiptarë. Kjo ka qenë vretja kryesore e 10 viteve të fundit Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore. Buxheti për Shqipërinë dhe shqiptarët. Jo buxhet për pushtetarët. Kjo është e gjitha. E kuptoj. Pano, a është rritje për mirëqenien e qytetarit rritja e buxhetit me 10.4%? Është dhimbje. Dhimbje? Po patjetër. Kush do të paguajë këto 10.4%? Pa nuk i kthehet sërish qytetarit në mirëqenie, në rrugë, në... Pra, këto para që ne paguajmë të buxheti shtetit, gjatë 32 viteve eksperiencë kemi, se kemi bërë tani 32 vite eksperiencë, ja paguajmë parat, dhe kjo është e sigur që ja paguajmë parat, a na kthehen mbrapsh, ky është problemi që kemi pasur, dhe ky është problemi që vazhdojmë të kemi. Mirë administrimi paras publike, pra shofim një prospekt makro, dalim të shofim një... Bëjmë një hapë mrapa dhe shohim prospekt makro. Mirë administrimi paras publike. Do të duhe që Shqipëria për 32 vjetë në krahasimisht me vëndet e tjera të rajonit, po edhe të blokut ku ka qenë për para, do duhet ishte pararoj. Sepse i ka të gjitha parametrat për të qene para në avancimin që u bë drejt demokracisë nga viti 1990. Para Polonisë, para Hungarisë, para gjitha këtyre vendeve. Pse nuk ecë? Se nuk shkuam për para. A padën probleme me sektorin privat? Jo. Mënyra se si shoqëria shqiptare u përshtat me normat, me kushtet, me regullat e reja të kapitalizmit, ishte mreslonse. Me njëherë. Kush ishte ngërë që kina mbajti mbrapane? Administrimi publik. Administrimi parave publike. Ndërsa vëndet e tjera pësuan rritje cilësore në administrimin e parave publike, pra filluan të merrnin mbrapsh përfitimet nga shpenzimet e parave publike, Shqipëria mbeti mbrapa e më mbrapa. Dhe kush janë vrimat ku rrjedh paraja publike që nuk mirë administrohet, që nuk na kthehet mbrapsh? Dy janë: pavësia dhe korrupsioni. Para publike që ikin në korrupsion dhe që kur nuk investohen sepse ikin në korrupsion, kur nuk investohen nuk kthehen mbrapsh e nuk prodhojnë atë multiplikatorin e parave si do duhet të prodhonin. Dhe dyta është pavësia. Gjetja e projekteve pa kthim me normat të ulta kthimi mbrapsh. Për shkak të pavësësis. Humbja e projekteve. Shpërdorimi parave në forma nga më të ndryshmet. Jo vetëm vjedhje, po edhe shpërdorimi. Bërja e shpenzimeve kot. Pa vlerë. Blerja e mallrave kot. Nuk e di, gjitha këto gjëra e kanë shoqëruar administrimin e parasë publike shqiptare për 32 vjetë. Dhe ka qënë pikërisht kjo para publike që nga ka lënës ne sot të fundit nga gjithë vëndet e ishë blokut komunistë kur dolem në 1990. Pra ndaj them që këj 10 miliard, 10% që do të rritet, nuk më gëzon. Sa do të thot 10.4%? 10.4% janë 44 miliard lek të reja, ose rreth 450 milionë euro. Ka që janë 20 milionë euro. Ka që është. Do të dalin më tepër nga xhepat e qytetarëve. Dhe kush është problemi më i madh? Duke qenë se struktura fiskale në Republikën e Shqipërisë është kryesisht orientuar te konsumi, pra konsumi përbën bazën kryesore. Pra edhe taksa kryesore që kemi ne është TVSH-ja. TVSH-ja çfarë është? Është taks konsumi. Barën më të madhe të konsumit, duke qenë se të gjithë si të pasur si të varfër një lloj ham. Pa ka shumë. Pra ham buk, ham domate, ham mish, ham gjell, ham shpenzojmë për të gjitha gjërat që shpenzojmë thuajse një lloj për konsum personal. Pastaj luksi na ndan nga njëri tjetri. E duke qenë se TVSH-ja është bara e konsumit, atëherë këto të ardhurat shtesi do të marrin pjesën më të madhe të tyre do ta paguajnë këta që kanë më pak. Dhe ky është një problem tjetër që ne kemi në strukturën fiskale shqiptare. Nuk harritëm dot
të kalojmë nga një strukturë fiskale që rëndon konsumin, tek një strukturë fiskale që rëndon kapitalin. I cili është dallimi? Dallimi është që ti do të paguash, konsumi do të është i destinuar për shtresat e varfra, pra rëndon më tepër shtresat e varfra dhe shtresat e mesme, po shtresat e mesme. Sepse ato e kanë problem konsumi, se ato vetëm hanë. Këtë bëjmë ne sot. Godasim ata. Por ne do duhet të kishim kaluar si çdo shoqëri e avancuar, do duhet të kishim dhe ne multikorporatat tona të mëdha që fitojnë shumë dhe nëpërmjet tyre fitimeve ne taksojmë dhe marrim dhe ne para të mbrapsh. Për 30 vjet besoj se ishte kohë mjaftueshme për ta bërë. E kanë bërë gjitha vendet e, le të themi vendet kryesore të Ishlindjes. E kanë bërë, kanë kaluar nga taksa konsumi, nga TVSH-ja, pra baza fiskale të TVSH-ja, kanë kaluar te taksa e pasurive. Ka gjasa që të kalojmë shpejt? Jo, shpejt jo, absolutisht jo. Nuk ka gjasa. Nuk ka. Jemi akoma shumë poshtë për të bërë këtë, për të bërë këtë reformim fiskal dhe njëherë. Po që aty do duhet të kishim mbajtur. Ne nuk kemi mbajtur. Prandaj 10.4% nuk më gëzon që po shkon tek buxheti i shtetit, do të isha shumë i lumtur që këto 240 milionë euro të mbeteshin në xhepat e qytetarëve. Biznes, qytetarë të thjesht, le të shpenzonin konsum në se sa, sepse rendimenti i ndikimit në ekonomi do të ishte më i lartë se sa tani që do shkojnë tek buxheti i shtetit. Jam i sigurt për këtë, sepse është një film që e kam parë. Pra, të paktën vetë personalisht 15-20 vitet e fundit që kam filluar ta kuptoj ekonominë. E kam parë këtë film. Rriten taksat, nuk kthehen mbrapsht më shumë të mira për ne. Jo. Pse? Sepse një pjesë e mirë e tyre ikin në për xhepa e në për offshore e ca të tjera abuzohen e shprishen e shpërdorohen e ca ikin në projekte që s'kan asnjë vlerë, më kupton? Dhe kjo nuk më gëzon. Nëse do të kishim një histori me shtetin që ne mirë menaxhon paran, patjetër dhe unë do isha shumë i gëzuar, thoya bravo, që ne do të mbledhim 450 milionë euro më shumë. Bravo. Sepse di si qytetari do marr diçka më të mirë. Po tani e kështë një film që e kam parë dhe nuk besojmë se do të këtë risi as 2024. Pa, nuk të regon kjo që qeveria ka formalizim më të madhë biznesit, mbledhë më shumë taksa, është me vendosur për të taksuar, shkon dhe mbledhë më shumë, se gjithmonë kemi pasur probleme me informalitetin. Nuk është, qeveria nuk është korporat, që duhet të mbledhë i lek. Misioni në vetë vete i shtetit është që të rrisë mirëqenien e qytetarit. Dhe shteti, apo qeveria, buxheti, gjitha këto janë leva që kanë për mision të rrisin mirëqenien e qytetarit. Nëse buxheti, rritja e buxhetit ndikon në mos rritjen e mirëqenies, por në rritjen e keqqenies së qytetarit, atëherë buxheti duhet ta ulim. Atëherë kemi një shtet të paaft për të administruar para, për shumë arsye. Por kemi një shtet të paaft për të mirë administruar paran, për të prodhuar para të re nga paraja, i ka rendimentin e ekonomicitetin e parave se ka shumë të ulët. Atëherë më mirë po ja lëm privatit, qytetarit që ta konsumoj apo biznesit që ta investoj. Kjo është nuk ka të bëjë fare, shteti mund dojë të mbledhë, por shteti nuk është kompani private që duhet fitojë. E qartë. Zoti Pliku, nga një korriku i 2024-s nis reforma e pagave e planifikuar në shumën e 11 miliard lekëve, përfshin rritjen e pagës në sistemin shëndetësor, rritjen e pagës në sistemin arsimor, për punonjësit me grada dhe në punësit e administratës publike. Duke parë edhe performancën e ekonomisë sonë, sa e arritshme dhe sa e mundshme është kjo rritje pagash? E mundshme. Realisht ajo është mund që është në kontroll të dhe qeverisë, por çfarë efekti sjell ose të them sa e nevojshme ka qenë që u ndërmorë si nismë dhe si vendim? Duke qenë se le të themi dhe tregu privat në vend, domethënë e ka arritur sa do pak atë standardin e pagave, domethënë mund të diskutojmë në disa raste që vërtet nuk është realiteti ashtu, por do mbetet për të diskutuar, domethënë që pjesa e pagave të administratës publike kanë qenë le të themi jo të reprezente domethënë në mënyrën më të denjë, apo dhe me një nivel që i mbulon ato shpenzime dhe kostat në rritjet e jetesës që është në vendin tonë. Kështu që deri diku është një vendim që le të themi është i kuptueshëm dhe i arsyeshëm, por le të themi me çfarë koste vjen ky vendim dhe se sa efekt pozitiv do të sjellë ajo që le të themi kjo pjesa e administratës publike, sidomos pjesa e mjekësisë që shikojmë që ajo sjell dhe probleme të tjera që mund ta lidhim dhe me aspektet që janë qoftë me studentët që janë tani që mund të ishte një fakt se sa vlerësohet ajo si punë. Nuk po them që kjo është
arsye që pse është marrë ai si vendim, por normalisht që ka efektet e saj që sa vlerësohen si sektor dhe normalisht që duhen mbështetur sepse disa prej tyre kanë mbetur pak pas në lidhje me se sa vlerësohen, domethënë. A është rritje e mirëqenies edhe në gjykimin tuaj rritja e buxhetit? Në shumë pika, më thënë të drejtën, jam vërtet dakord me çfarë përmendi Pano. Domethënë, do përmend vetëm pjesën që ndoshta nuk duhet që të jem aq skeptik në momentin e parë, që nëse kjo rritje do të ishte le të themi me disa kthime pozitive, normalisht që domethënë duhet të shpenzojë le të themi qeveria që vërtet të kthehen pas ato investime që apo bën, por nisur nga eksperiencat që kemi parë deri tani, këtu më duhet domethënë që të bie dakord me çfarë përmendi dhe Pano. Sa efektive do të jenë realizueshmëria, domethënë e këtyre investimeve shtesë ose e gjithë investimeve të rrisë pari, por sidomos kjo pjesa shtesë që po përmendet, që nuk është le të themi pak 10%, quhet domethënë një shtesë dhe një volum në rritje investimit, por normalisht në një kohë duhet që domethënë të mendojmë dhe të kemi parasysh edhe kostot për ta paguar këtë gjë do të rritë në të njëjtën kohë dhe kemi qenë aq eficient domethënë deri tani që vërtet mbulojmë shpenzimet aktuale por dhe të tjera në rritje. Eksperiencat deri tani, domethënë është për jo, kështu që kjo ndoshta të na bën pak skeptik tek pjesa e rritjes së buxhetit. Kështu që më shumë do të paktën mendimin personal do ishte shtrëngimi i ose përmirësimi i eficiencës tek operacionet aktuale që le të themi të gjitha investimet që qeveria ka bërë, do të ishte ndoshta më me benefit se sa shtimi në rritje e investimeve. Por nuk do të them që është më dëmoz e keq, e bën të keqe fakti që nuk kemi efektiv deri tani që ne të vazhdojmë të rrisim barrën. Kjo është më shumë ana e keqe domethënë e gjithëjes. Zoti Ceko, sektorët më të financuar janë mbrojtja, arsimi dhe shëndetësia. Çfarë mund themi për mënyrën se si është bërë shpërndarja e fondeve në këtë buxhet? Çka, mua vjen mirë se për ardhmë barrë kemi atë 2% e famshëm që atribuohet mbrojtjes. Për shkak të çështjes antarësimit në NATO, kemi një angazhim detyrimor që të pak të 2% e buxhetit shtetit duhet shkoj për mbrojtjen, mund të shkoj edhe më shumë, dhe unë të pipajme një personale është në qëse ka gjëra që Shqipëria duhet forcoj, është mbrojtja rendi publik shërbimit sekrete, sepse ne jemi ndërmjet të gjithë atyre që me qindra vite në kanë zulmu, edhe në qëse ne nuk do të ishim antarë të NATO-së, ndoshta duhet ishim edhe në rrezik, se ju e mbani mend çfarë ndodhi në 97-ën. Pano përmendi një gjë shumë interesante, tha Shqipëria duhet jetë mbarëroj. Në vitin 1993 ka qenë një projekt i parë. Poloni, Hungari, Albania, Aja, Rumani, Estoni. Pra këto vende ishin përcaktuar nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që do të ishin motori i Evropës lindore. Përveç Shqipërisë, këto janë Polonia, Hungaria, Rumania, edhe vëndet Baltike, janë motorin i Evropës dindore. Se Shqipëria doli nga motorin? Se doli nga nashë i Shqipëris nga motorin, i programit farë? Në vitin 1906, Shqipëria nuk arriti që të mërte 676 milion e ku, që janë të njënga me eurat, ishë në moneda e Komunitetit Evropian të asekma. Se? Sepse Bashkimi Evropian kuptovi që Shqipëri kishte korrupsion lartë. Dhe 670 milion e kur, të asaj periode, sot mund të përkthehen në 2 miliardë euro, sepse do të kishin gjeneruar shumë para, ato para që do na jepte Evropa me dëshirin e saj. Ne i humbëm këtë shansë. Dhe ashtu siç kemi humbur shansën në 93-shin me programin e FAR, vazhdimisht kemi humbur edhe shanse tjera. Kjo gjëja e mbrojtjes është gjë e mirë. Por, nuk është se ka një rritje të madhe të shëndetësia dhe arsimi. Po ta shikojmë krahasim me vitet e kaluara. Në që se ne duhet forcojmë Shqipërinë, ne duhet forcojmë aftësitë, njohuritë dhe kompetencat e qytetarëve. Jo thjesht ne dhe që kemi shkollë, të lartë, që kemi një diplomë. Jo, qytetarët shqiptarë që janë të nivelit mesatarë, ata që janë në shkollë të mesme, duhet të kenë aftësitë, njohuritë dhe kompetencat leshësisht krahasueshme me qytetarët evropianë. Ky është qëllimi i buxhetit të shtetit, sepse në që se njerëzit kanë njohuri dhe informacion, atëherë ata mundet që të ecin përpara. Po këtu s'ka asnjë urin dhe as informacion. Çfarë tregon kjo për fuqinë e qeverisë për të mbledhur tatim taksat? Shikoj, në Shqipëri gjithmonë kanë po paguajnë ata që kanë paguajë gjithmonë, dhe ata që s'kan paguar asnjëherë, që përbëjnë 50% e ekonomisë shqiptare, që përbëjnë atë ekonominë e zezë, ekonominë gri,
s'kan për të parë. Dijo. Kemi një problem audio, zotit Seko, do të lidhemi sërish së bashku, regjia e kontrolon në këto momente. Pano, çfarë tregon kjo për fuqin, po i bëjt një edhe mpyetje, për fuqin e qeveris për të mbledhur tatim taksat? Kemi 30 apo 35 tatime dhe taksat ndryshme që mbledhen nga bizneset dhe qytetarët në vënd. Çfarë tregon? Shiko, struktura mënyrës e si e kemi organizuar në pjesën fiskale, pjesën e mbledhe, sidomos pjesën e realizimit të ardhurave, ti e kupton, në pamjet parë, do të thonë një ekspert ekonomie, në momentin që shikon këtë strukturë, këtë mënyrë se si kemi arkitektuar të gjithë mbledhjen e të ardhurave, e kupton që ke të bësh me një vend të prapambetur. Shiko çka kemi ne. Ne kemi masa shtrënguese për mbledhjen e të ardhurave. TVSH-n është tatimi i vlerën e shtuar. Në koncept është tatimi i vlerën që merr malli pasi shtohet në nga zinxhiri i shitjes, i tregtimit. Ne mbledhim që ndogan. Do vëshën e importit, ne mbledhim që do ka. Pa vajtur akoma, do duhet mblidhe pasi e ka bler konsumatori. Jo shitur në zinxhir. Kur e bler konsumatori, fundit fare. Në atë moment, mblidhe të vëshëja. Ne mbledhim do ka. Shiko që kemi. Ne kemi tatimin e, tatim taksën e qarkullimit. Që kemi të nafta. E dini pse është ajo? Nuk ka lidhje fare me mirëmbajtjen e rrugëve tjera tjera. Ska lidhje. Është zero. Ajo është për të plotësuar buxhetin, pra për të mbushur gjithë gropat fiskale që krijohen nga mosarritja e mbledhjes së të ardhurave. Dhe këta çfarë bën? E nisi Berisha dhe pas e përforcoi edhe më tepër Rama, pra Berisha e vuri 7 lek, Rama e bëri 27 lek. Dhe ajo taks është një tip takse kombëtare e cila i kanë vënë atë emër thjesht për hir të faktit të pasurit një emër. Dhe kjo ti kupton sepse këto janë taksa kombëtare, taksa me dedikim. Pra ti e mbledh një taks, akcizën ti e mbledh për shkak të dëmit që shkakton. Çdo mall që shkakton dëm, duhani, pijet alkolike, nafta, këto paguajnë akcizë. Pse? Sepse ti dëmtohesh nga duhani, pijet alkolike, nafta që përdor, do shkosh te spitali. Do përdor spitali. Spitali do lek për të përdorur. Pra ti pi alkol, shkon në spital. Spitali do lek, do paguash te alkoli lekun e spitalit. Ti do të ofrohet. E njëta gjë me duhanin, e njëta gjë për naftën, benzinën e tjerë tjerë. Pra taksat kombëtare janë taksat dedikuar, që kanë një destinacion, kanë një arsye. Kësa ju gjetë arsyea kotë më kotë, taksë qarkullimi, ku ne kishim, sot e paguajmë ato që paguajmë të gjithë të kolaudimi, pra ato taksën e regjistrimit, pikërisht për të njëjtën arsye, për mirëmbajtjen e rrugëve. Dhe po të shikoni të ardhurat që realizohen nga taksa e regjistrimit, të kolaudimi, janë të njëjta me fondin që shkon për mirëmbajtjen e rrugëve. Taksa qarkullimi del out. Sepse nuk ka të destinacion. Por është taksë konsumi, taksë që ndikon konsumin, pra që rëndon konsumin, pikërisht për të plotësuar nevojat buxhetore që ka shteti, që ka qeveria. Të dy këto element, të vëshëja që mblidhen ndogan dhe kjo, tregojnë faktin që ne jemi akoma një shtet para demokratik në lidhje me administrimin e të ardhurave. Një shtet i pashvilluar. Pra jemi shtet në zhvillim, quhemi, vend në zhvillim, por unë dyshoj se kemi arritur akoma atë status. Sepse edhe vendet në zhvillim kanë arritur ta strukturojnë arkitekturën e fiskale me qëllim që të kalojnë nga tatimet nga mbledhja e tatimeve në burim, përpiqen të kalojnë nga tek mbledhja e tatimeve në destinacion. Por ne nuk e arrim dot. Dhe këtu ti shikon se sa e fortë është qeveria apo çdo qeveri që ka qenë në Shqipëri për të mbledhur të ardhmë. Që kur e ka mbledhur të vëshën ndogan, ka marrë punë. Nuk ka forcë aty. Aty ka vetëm paaftësi për të mbledhur të ardhmë dhe ti çfarë bën e takson dogan sepse doganat 5 janë në gjithë Shqipërinë. 5 pika janë. Aty e mbledh. Do duhet ta mbledhësh tek çesma, te fundi. Në qartë. Zoti Bliku, vihet re shtese konsiderueshme siç po e flisnim për Ministrinë e Mbrojtjes, 8 miliard lek, Ministrinë e Arsimit 5 miliard lek më shumë. Tani mund të them një gjë për këtë Ministrinë e Mbrojtjes, më fal. Po. Se duhet kuptuar kjo gjë, se dëgjova dhe ministrin, nuk është viti i parë që ne programojmë 2% buxhetin e mbrojtjes. Po, se dëgjova ministrin dje dhe më bëri shumë. Ne kemi programuar çdo vit 2%. E kemi detyrim, ti nuk nuk bën asnjëherë gafën sepse paguan gjobën. Në buxhetin e shtetit që miratohet në nëntor të çdo viti, për vitin pasardhës, ne gjithmonë miratojmë 2%.
Kush është problemi që kemi me mbrojtjen? Nuk e shpenzojmë lekët. Pra po të shikoni dhe në 2023, ne kemi programuar në fillim 2% dhe në fund fare kemi arritur tani 1.4 në mos gaboj 1.5 kemi bërë. Realizimi faktik, se ajo ka vlerë. Pra nuk shpenzojmë për mbrojtje. E bëjmë sa për sy e faqe, për t'ju thonë partnerëve që për të shpëtuar nga ajo gjoba e para dhe për t'ju thonë partnerëve që shikoj se ne po i kemi marrë seriozisht angazhimet, dhe nuk i shpenzojmë. Tani mbrojtja do që ti shpenzosh lekët. Pra të kesh projekte për t'i shpenzuar lekë, pra të blesh, nuk e di çfarë nevoja shka ka mbrojtja, në koordinim me partnerë, nuk diskutohet. Por kjo fryrja që shikoj se për herë të parë ne po programojmë 2%, jo, mërë zotri. Që kur jemi futë në NATO, e kemi detyrim në çdo buxhet, merrni, shikojeni, në çdo buxhet që është miratuar, ka qenë 2%. Në çdo fund viti, s'ka kaluar as 1.4, 1.5, maksimumi 1.5 ka qenë. Në fund vitit. E qartë, por pse ky prioritet? Mbrojtja dhe arsimi, zoti Bliku, po gjithashtu edhe pagat. Si i sheh këto si prioritete? Pjesa e mbrojtjes, në vërtetë kemi të themi në një formë detyrim që ti shpenzojmë ato, tjetër aspekt pastaj se sa arrit të shpenzojmë ose se sa efektive janë domethënë ato shpenzime që bëhen tek mbrojtja, por besoj se edhe pak më tepër vëmendje apo fokus mori dhe pasature. Nuk po them sulme realisht ushtarake apo diçka tjetër, por edhe sulmet kibernetike që ndodhen domethënë para jo më shumë se sa 2 vite dhe vërtet i theksoi pak atë nevojën e fokusit për të mbrojtur nga mjaft aspekte që ishte për shkakun edhe kjo radhë ishte edhe pjesa e informacionit. Ndërsa për pjesa tjetër besoj pyetjes, sepse nuk e dëgjova shumë, ishte në lidhje me pagat apo jo? Po, pagat dhe arsimi. Bëja pyetje. Po, domethënë për arsimin, paga dhe sektorët që do të mbështeten, paga shumë se le të themi që është më shumë fokusi që është arsimi para universitar, le të themi fokusi kryesor. Edhe kjo do të thoshe që prapë është e nevojshme apo jo, sepse kemi një arsim të distribuar dhe ndoshta deri diku të harruar në zona domethënë që janë jashtë Tiranës, domethënë jo vetëm ato urbane, por edhe zonat e tjera, kështu që një suport që është detyrë është e nevojshëm. Por gjithandej më shumë do të rrezikohen vendet e punës sesa një përmirësim i pagave të këtyre individëve, do të thonë ose sektorit që është sidomos në pjesën e arsimit. Pra bëhet fjalë që kemi një shkurtim dhe këtë mund ta shikojmë edhe më tej në zinxhir, edhe në aplikimet që shikojmë edhe në universitetet e tjera. Ka një shkurtim dhe që është e frikshme, normalisht është e frikshme që si fenomen që numri i nxënësve apo në të nëzëve të regjistrua për dhe atyre që ndjekin aplikimin më vonë, është duke ullur ndjeshëm. Kjo jo, nuk e bën as pak të tepër, të rritin e pakëve dhe më thënë që është në arsim, por më shumë dhe ishte fokusi që mbetet i rizikuar, që janë vendet e punës më shumë do të teksoja, që, sepse nëse vërtet nuk dhe të ketë aplikant, nuk dhe të ketë nëzënës në këtë shkolla, për çfarë rritje pakës do të klasën, apo jo, sa hapër do të qëndronin këtë shkolla dhe kjo zyra arsimore. E qartë, ndalemi në një hapësirë publicitare në rrugët e shikues dhe rikthehemi sërish në studio. Rikthehemi në këtë pjesë të dytë të hapësirës MCN Ekonomi të nderuar teleshikues, po flasim sa i përket buxhetit të vitit 2024. Zoti Ceko, bujqësia në gjykimin tuaj sa vëmendje ka marrë në këtë buxhet? Thell me zemër smos. Bujqësia është gjithmonë një sektor që un ka 30 sa vjet që është edhe një nga profilet e mia të edukimit, një nga fakultetet, një nga 4 fakultetet që kam unë nga agronomia, edhe bujqësia e parë gjithmonë është rrugë si fëmija e atit. A ne ma thanë, bujqësia do të ishte një nga ingranazhet kryesore të motorit ekonomik shqiptar, bujqësia dhe agrobiznesi në mbështesë turizmin. Çfarë ndodhi këtë vit me turizmin shqiptar? Patëm 8 milion turistë, që nuk është se erdhën në Shqipëri për biftekun vjenes, apo për tisën apo letanin. Ata erdhën për Imam Bajazi, erdhën për Tafkosi, erdhën për Jufka, që ne ja ofru me gjithë zemër, edhe shqyshy që shqiptarë të tine i qyshy italisht të anglishu me duar me këmbu, morën vesh me ata, po ata në vëshë të hanin Kastravec nga ferma shqiptare, e morën Kastravecin nga Bulgaria. Në vëshë atë në Jufka, në Pula, që bënin me një nga ferma shqiptare, e bënin me një sërb. Në që ose donin që ta anin djath në fur, e morën një djath që vjen nga Greqia, e budion. Tani, në që ose donin bëjmë nga ekonomi shqiptare, bujësia dhe furnizon agrobiznesit, agrobiznesit dhe bujësia me gjërat fresë, agrobiznesit me gjërat përpunora, furnizon turizmet,
turizmi krijon para, edhe një pjesë atyre parave shkojnë në buxhet shtetit, bëhet një buxhet i shtetit i mirë, ato paraqin gjenë biznesit, paguajnë punonjësit, edhe bëhen disa investime tjera. Me ato paraqin do në ngjelli mund të kalojmë sektor tjetër, investojmë sektor tjetër. Ne tani 30 vjet pushia ne shohësh këtë. Më ka thënë një personazh shumë i famshëm, një ekonomist botëror, më ka thënë diku nga 94-a. Enrico tha ka i problem tha Shqipëria tha. Unë e kuptoj tha. U bën 3-4 vjet me ekonomi tregu tha, do ngjeseni këtu tha, te grofa tha, te këtu keni për të zënë gjithë me njëri tjetrin. Pse i thash atë? Po tha, aty ku jam unë tha, 20% ka dhënë Perëndia tha. 80% e kemi bërë vetë. Kurse aty në Shqipëri tha, 80% ju ka dhënë Perëndia tha. E kishte fjalë për ujë, për diellin, për ulësirën perëndimore, për mundësinë për bujqësinë pra. Po atë 20% që thashë ju kanë ngjerë tha, ju s'keni për ta bërë kurrë. E pra këtu jeni. U bë 30 ca vjet dhe doli fjalë atë që 94. Ne kemi një vend të mirë, të mrekullueshëm. Tradita e shqiptarëve gjithmonë ka qenë bujqësia, jo blegtoria. Të jesh bujq do të thotë që t'jesh i lidhur me tokën. Do të thotë që je autokton. Kombet që janë marrë me blegtorin, janë sërbët, janë grekët, janë kombe nomade që kanë ardhur në kanë fushtu teritorit tonë. Ne jemi bujt. Përse u larguan nga tradita e bujqësis? Kjo është pyetja madhe. E qartë. Dhe ne jemi larguar nga bujqësia pikërisht për asaj dëshirës së pamatshme për të bërë para në mënyrë tisë. Për shkak se ka hyrë krimi korrupsioni. Dhe në qoftë se ka një mënyrë për ta bërë Shqipërinë, e tregovi turizmi i këtij viti. Është bujqësia dhe agrobiznesi që duhet furnizojnë turizmin. Do të ndalemi më pas tek turizmi. Do të investojmë në edukim, do të investojmë në edukim dhe shëndetësi. Investimi në bujqësi, në edukim, shëndetësi dhe kjo pjesa mbrojtje, shërbime sekrete rendi publik. Tonë në arkopsit në Shqipëri për 10-15 vite që vjen. E kuptoj. Pano, rritja e normës interesit, ta FMN-ja, si reflektohet të bugjeti? Rritja e normës interesit ka bërë që kostot e borgjit të rriten, kostot që do të paguaj qeveria shqiptare për borgjin, po dohet të ndalësha pak tek, se më nga cmoj pyrja e bujësis që i bërë Zotit Ceko. Shiko, bugjeti, gjdo bugjet shteti, si gjdo bugjet familjar, ka në prioritet të vetë, ka gjithë ka e para një herë zbutjen ose më sakt adresimin e problematikës i ka. Një vend. Ne sot jemi në vitin 2023, kur Shqipëria vjen pas një krize inflacioniste në prag ndoshta me shumë risk dhe një krizë tjetër e ardhshme inflacioniste. Pra, vjen nga kriza inflacionit që u prodhua për shkak të luftës në Ukrainë dhe për shkak të faktit se konflikti në lindjen e mesme mund të eskalojë, mund të prodhoj përsëri një situatë krize aty, sepse në qëse futet Irani, ne dim shumë që tregjet e energjisë do të tundem fort edhe çmimi i naftës do të shkojë përsëri. Kush janë problemet që ka pasur shteti shqiptar gjatë vitit 2023 që do duhet të adresoheshin në vitin 2024? E para ka qenë fakti i largimit të shqiptarëve shtesë mesme. Po. E dyta ka qenë fakti që prodhimet bujqësore shqiptare nuk arritën dot që të kapnin përsëri pjesë të tregut që do duhet të kapnin. E treta ka qenë fakti që ne gjithmonë kemi pasur shtresa vulnerabël të cilat e kanë vuajtur më keq krizat nga të gjithë tjerët, më shumë nga të tjerët. Pra, shtresat e ulta dhe të mesme të ulta. Kemi me shumicë. Të gjitha këto janë në varësi të kontributeve buxhetit shtetit. Këto janë tre problematika që kemi ne. Pse? Në momentin që kriza inflacioniste dëmtoi, siç e thashë në fillim, dëmtoi kryesisht rrebie pesha e saj kryesisht mbi shtresat e varfra. Ata e vuajnë më tepër. Ata do duhet të adresonin pensionet. Nuk i adresuan pensionet te ky buxhet. E qartë. Nëse shikoni, nuk i kemi adresuar. Dhe do dalë tek buxhetia. E dyta, lëvizja e euros na dëmtoi eksportet. Prodhimet shqiptare për shkak të rënies së euros u bën të shtrenjta. Dhe shumë eksportues humbën kontratat, sepse lëvizje çmimi. Nuk i adresoi qeveria e cila nga rënja e euros ka përfituar sot. Për shembull, dëgjuat ministrin që me shumë krenari tha që ne tha për herë të parë tha jemi në nivelin 60% të borxhit publik.
sot që flasim është 9.6%. Pse është kjo? Sepse euro sot është për... apo e kishte synim për ta ulur 9.6%. Jo, do të jetë në 2024, pra projeksioni është 59.8%. Projeksioni borxhit për vitin 2024 është 59.8%. Po pse? Sepse ka rënë euro me 106. Çoj euron me 120 përsëri dhe do të shikosh që të fala konsolidimin fiskal, uljes së borxhit, domethënë. Pra qeveria ka fituar para nga kjo gjëja. Sa të tjerë kanë humbur para, që janë eksportuesit. A u adresuan problemet e eksportuesve tek pra nëpërmjet këtyre fitimeve që realizoi qeveria, do duhet që një pjesë e këtyre fitimeve t'ia çonte eksportuesve me qëllim që të përballonin ata krizën e rënies së euros? As kjo nuk ka ndodhur në këtë buxhet. E treta, çështja e bujqësisë. Ne kemi pasur përsëri në 2023-shin ne patëm rënje të prodhimit të vendas në krahasim me prodhimin e importit. Pra, eksportet shqiptare dhe prodhimi vendas në tregun vendas pësoi rritje, eksporti pësoi 2 herë më shumë rritje. Importi pësoi 2 herë më shumë rritje. Pra, për çdo domate shqiptare që dolën në treg, erdhën 2 domate të huaja nga jashtë. Domate shtesë që dolën në treg. Erdhën 2 të tjera të huaja nga jashtë. Sepse nevoja ishte kaq e madhe sa që ajo rritje anemike e prodhimit shqiptar humbi treg më tepër se sa fitoi treg. A e adresuam ne te ky buxhet? Jo. Pse na vjen kjo e bujqësisë? Është pikërisht për shkak se ne nuk e financojmë bujqësinë. Dhe është detyrim, obligim parësor i buxhetit të shtetit që ta financojë bujqësinë për ta bërë produktin shqiptar kompetitiv në treg. As këtë nuk e bën. Prandaj ky buxhet kur e shikoj në pamjet parë, më duket si i paorientuar. E katërta, për ta mbyllur dhe me këtë, është ne kemi sot largimet e qytetarëve nga Shqipëria. Dhe kush po na ikin nga qytetarët? Sepse duhet të marr një të dhënë, një referencë që është shumë interesante. Niveli i papunësisë në vitin 2023 ishte 10.7%. Në vitin 2024 parashikohet të jetë përsëri 10.5 deri në 10.2%. Çka do të thotë që largimi i qytetarëve që ka ndodhur gjatë vitit 2023, që nuk ishte i pakët, ka qenë jo nga shtresa e të papunëve. Të papunët i kemi në Shqipëri. E qartë. Ka qenë nga të punësuarit. Çka bën qeveria tani? Këta që ikin janë punësuar, shtese mesme. Shkon dhe vendos taksa për të vetë punësuarit edhe për provizionet e lira. A ka më kaotik se sa ky buxhet? Që do duhet të adresonte problemet që kishim. Pra, kishim probleme me i largimin e forcës e krahut të punës. Kemi probleme me bujqësinë, kemi probleme me pensionistët, kemi probleme me eksportet. Asnjë nga këto 4 pika nuk është adresuar, që janë shqetësimet që kemi ne. Është investuar për, ka majtur legët, do shkojnë legët për investime publike. Nuk e kemi pasur problem. Nuk është problem jo. A, investime publike ndoshta për shkak se aty përfitojnë më tepër para në xhep. Kjo kështoj. Zoti Pliku, si e sheh vendimarrjen e Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë për rritjen e normës bazë të interesit? Ishte zbatimi i rekomandimit të Fondit Monetar Ndërkombëtar, siç e than, pa marr parasysh nevojën e tregjeve të brendshme, apo ka vërtet presione të cilat kërkojnë masa shtrënguese? Si e gjykon? Tek pjesa e vendosjes, domethënë të normave bazë interesit të paktën. Normalisht ne gjithmonë kemi marr parasysh dhe sugjerime, domethënë që kanë ardhur në letrat politikave që ne kemi marr. Mendimi im personal është më shumë që le të themi kapaciteti ose kredit në vendin tonë, domethënë si në çfarëdo lloj monede, por kryesisht ajo në euro, është në nivele të larta. Dhe gjithmonë dhe bankat në nivelin 2 gjithmonë e kanë perspektivën dhe likuiditetin e mjaftueshëm që të japin dhe të financojnë domethënë nismat e tjera. Dhe ndoshta edhe kjo në thonjse të pritës e gatishmërisë apo e parave në dispozicion dhe bën ndoshta edhe që të ulet niveli i cilësisë së kreditëve, domethënë mund të diskutojmë për këtë pjesë sa. Bën kjo që të ndikojë, por kjo normalisht sjell efekte zinxhir. Por nëse shpresoj që të më lësh vetëm dy komente, sepse nëse në shumë pika mbeten vetëm për të diskutuar vendimin që ka marrë qeveria për buxhetin, të pakëm në këto pika që përmendë tani, që goxha u diskutuan edhe nga kolegët më parë, mendimi ime ka shumë gjëra të padrejta, dhe kur them të padrejta më shumë për qytetarin, dhe më thënë tek këto vendime që janë marrë, nisur nga bujqësia e para, ndjesës, më bëjë një vitit tjetër, për vërtet është një tematika e që në ndikon dhe në jetën e përditshme, prandaj dhe doja të ndaloj edhe në 2 sekonda.
Pjesa e bujqësisë, shumë le të themi për të dyshuar fakti që pritet numri dhe do të thënë që edhe të rriten të punësuaj do të thënë në sektor. Numri punojse do të thënë po në saktë si thua. Gjatë 2 viteve të shkëtitje, si është kjo rritje do të thënë mbetet paktën me vëmendje, mbetet shumë surprizë sepse realisht nëse ne shikojmë ose të paktën në anën personale mbeten shumë në kontakt dhe me zonën ose dhe me fshatin shumë atë. Fshatet shqiptare janë duke u bëshatisur, okay? Nuk e kuptoj për shkakun këtë pjesën ne punojmë në rritje. Se kush do ta mbuloj, janë ata shqiptarë ose jo, kjo është një çështje tjetër. Mbështetje që është, kjo nuk vjen si surprizë apo jo, sepse kemi dhe efekte që vjen nga kjo që është dhe abuzimi i fondeve që kanë bërë deri në këtë pikë që ndoshta ka ndikuar. Por kjo ul pjesën e granteve dhe suportit, por bujësia shqiptare është vërtet, domethënë në rënje vetëm sepse forcimi ose suporti që është dhënë dhe kjo mos harrojmë që ka qenë rrethimi edhe për goxha kohë të gjatë dhe baza e punësimit për shumë familje shqiptare. Kështu që efekti i kësaj normalisht nuk është i pakët. Po nga ana tjetër është dhe kosto në rritje që është për ne si qytetarë. Pra nëse ne shikojmë që le të themi taksimet në rritje dhe një pjesë e saj të VSH-s së famshme që do të paguhet normalisht kalon tek vlerës së përfundimtare, apo jo kalon tek ne, tek qytetarët që do të paguajë më tepër. Dhe aty ka që mund ta lidhim këtë edhe me shumë mirë dhe me kursin e këmbimit apo jo, që borxhi është në ulje dhe ka, nuk do që të merrem spekulime që ulja e monedhës domethënë është një përfitim jo e vërtetë dhe për qeverinë që ulet e kostë e borxhit në një farë mënyre, por nga ana tjetër kjo do të ishte përkthyer ose të paktën pritej që të ishte përkthyer dhe në një ulje çmime për ne, pse jo. Nëse shumë biznesi shqiptare e blejnë produktet e tyre qoftë gjysmë gatshme, qoftë ndër në para apo diçka tjetër nga tregjet jashtë, në termë praktik për diçka tjetër do të ishte që për një faturë që duhet paguaj drejt Italisë 10.000 euro, më duheshin më përpara rreth 1.2 milion lek që unë të konvertoj dhe të blia, mua tani më duhen 10.5. Kështu që kjo ulje, në thonjë, është në një ulje kostë për biznesa. A nuk duhet ishte kjo transferuar në një farë mënyrë dhe një ulje shmimesh? Kjo është dhe timi diçka që në ndikon të gjithë, sepse e përmëndon pjesën e inflacionit, më shumë sepse kjo në ndikon. Dakor, dhe një pjesë e kësaj kostës më shumë që do të paguhet dhe le të themi ka një kostë për qytetarët, kjo mbetet më shumë mbarë jona sepse inflacioni ka qenë i lartë dhe nuk është se pritet që të ulet, domethënë meritet shumë shpejt edhe në vitin që vjen, kështu që edhe kjo është një kostë më shumë për ne. E kuptoj. Zoti Ceko, për të vijuar së bashku, do doja ndaleshim pse rindërtimi vijon të marri sërish shumë fonde në buxhet. Pra rindërtimi parashikohet si zë buxhetor, pse s'ka përfunduar rindërtimi dhe pse mbetet le të themi kurrë fjalë e investimeve? Shiga. Në qoftë se flasim për investime, në përgjithësi, një vend që drejtohet nga burra me dy mën kokë, nuk e lë sektorin e ndërtimit që gjej sheshe të bëj për sheshe. Do të ishte një zgjidhje shumë e zgjuar, shumë inteligjente, që për shkak të terrenit që ka Shqipëria, ne kemi një terren ku pjesia është dy herë më e lartë se pjesia që ka territori evropian. Që do thotë që ne kemi probleme me ujrat, rrëshqitjet e dhëllë, me menaxhimin e territorit. Që do thotë që një pjesë e mirë dhe financimeve publike duhet shtonin për punime civile, dhe jo për të bërë kulla dhe për të bërë pallate. Sektorin ndërtimit në Shqipëri e ka fush me lule sektorin e punimeve civile. Nuk ka pse të merremi të ndërtojmë apartamente kot edhe të rinë bosh e të ishesim me çmime dhe mira euro. Në një kohë që Shqipëria ka nevojë që të bëhet e bukur, e lulëzuar vetëm me 150 milion euro në vit punime civile. Unë kam punu supervizor në i projekt menaxhimit burime vojore në vendit botërore dhe di shumë mirë se çfarë ndodhet me parat që jepnin ndërkombëtarët për të financuar punime civile për kanale, për kujqësa, për diga, për rezervuare, për mbrojtje nga lumi, për prita malore, e ku diun, ka një listë me gjithë çështet. Ku janë ato? Pse filloi Shqipëria të përmbytej pikërisht në vitin 2010? Sepse në vitin 2009 u mbyll rubineti i punimeve civile. Dhe për shkak se u mbyll rubineti punimeve civile, ne humbëm çdo vit 45 deri 50 milion dollar financime të ndërkombëtarëve
për të përmirësuar jetën e ujësjellës kanalizimeve, për të përmirësuar sistemin e mbrojtjes nga lumenjtë, nga shirrat, nga përse në një kohë që këto para do të shërbenin sektorit të ndërtimit, që edhe të fiton të përvojnë punimet civile, edhe të mbanë të njerëzit në punë. Cili ishte projekti? Projekti ishte që në qëse ne bëjmë punimet civile në malë, sepse pritat malore bëjnë malë, nuk bëjnë lushnje e ndurës, apo në ulësirë për ndimore. Lekët do shkonin malë, sepse nuk shkon njëri nga qyteti që të bëjt beton në malë, që të bëjt ura kanale e të bëjt rezervuar në malë. Po ata njerëzit që të kanë të kanë ikur të nda shatit, janë tikra ishte ta njerëz të cilët do përfitonin nga këto projekte si do punonin malë, do bënin kanale atje, do bënin diga, do bënin rezervuare, që të kishin ujë, një minutë, një minutë, që të kishin ujë që të isnin tokën, edhe që të fitonin lek me pujsin. E po, kështu do të parë situata. Shqipëria ka humbur që nga vitit 2010, po kujtë 25-50 milion dollar çdo vit financime ndërkombëtare, që ishin kështu, ishin grante, nuk kishin kredi, ose ishin kredi shumë buta, me 0,025% në vit, edhe për të pagu mbas 30 vite. Do më njështë, ishte gjigoxhap shumë e mirë. Në gjithkohë që firmat e ndërtimit sot në Shqipëri nuk kanë farë përvojë në punime civile. Dinë vetëm të bëjnë beton, të shkatrojnë tokën e Shqipërisë, tokën bujësore e Shqipërisë, të bëjnë vila, të bëjnë kulla, dhe nuk dinë si bëjnë një kanal ujitës, si bëjnë një kanal kullus, si bëjnë një rezervuar. E po Evropa, në qëse do me shko në Evropë, do të manaxhosh territorin. Edhe territorin manaxhohet edhe nga anë e rrjetit publik, po manaxhohet edhe nga njerëzit që punojnë aty në malë. Atje, në korrape. E vërtet. Ku dion, një zëre, ku dion. E qartë. Po bujësia shqiptare është bujësia e fermave të vogla. Edhe fermat e vogla janë aty në malë. Në zonat kontinentore malore. Po aty duhen shuar lekët. Aty duhen shuar lekët. Aty duhen shuar investimet. Një temë. Jo këtu, jo të sheshit Skënderbej. Një temë të cilën vlen ta diskutojmë në një emision tjetër, unë të falenderoj zotit Ceko. Unë kam dhënë 20 vite të fundit te kjo fushë. Ju faleminderit zotit Ceko. Ju faleminderit. Pano, faleminderit që ishit në studio. Zotit Bliku, faleminderit edhe ju që ishit në këtë lidhje me Skype. Faleminderit edhe juve. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka.